Përshëndetje që të gjithëve, unë jam Alvana dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot kemi një tjetër vlog dhe unë po bëhem gati. Jam pa fije make-upi, shikoni si jam bërë. Se sot do ikim të bëjmë videon e Save the Dates. Dhe thash të hap kamerën që tani, t'ju marrë me vete. Fatkesish datën edhe nuk do ta shikoni, por së shpejti, shumë shpejt do ta postoj. Besoj nga data 20 gusht. Kur ti jam duke ikur për në Shqipëri. Edhe thash të bëj një make-up kështu të shpejt, të thjesht, jo në një gjë të jashtëzakonshme, se nuk është të duket shumë nga ai plan që un kam për të bërë videon. Edhe shikoni ju, sepse marr një fuçë. Po të shkoj të marr një fuçë edhe ajo. Okej, erdha. Ktu pa ta bërë një përzierje dhe pa ta marr fondatinën me vete, edhe po e përdor tani që mos më shkoj dëm. Ta kem qik të rregullt fytyrën, të duket pak e pastër, keni vetë parasysh ju. Edhe kështu, në Shqipëri jam kënaqur pa fund, do me thënë, nuk e di, kon shumë shpeta do ditë, të kënaqur të fejesa, u kënaqa, kudo, jam kënaqur shumë, kam grën shumë, si gjithmonë, bëjmë 100 plane për të ngrënë 120 milion gjëra, po nuk të del koha gjithmonë për të ngrënë të gjitha ato gjëra që ti ke planifikuar, po gjithsesi hëngra dhe u kënaqa. Byrek me qumë është mora me vetëm dhe mami sa haje në avion, se ma bërja të ditën në mëngjes, të dielën në mëngjes. Mish me kështë bërë babi sa shkova, e keni parë të më thënë të vlogu i Shqipërisë. Ka marrë dhe disa gjëra që t'ja u tregoj pastaj. Më ka ardhur një pako nga një bashkëpunim tjetër. Nuk më kanë ardhur që të gjitha, po ato që më kanë ardhur t'ja u tregoj, se janë shumë bukura. Se kam hap akoma, e kam aty. Tani mendoj që do t'ja u tregoj pasi të kthehem, se po perëndon dielli dhe dua që ai momenti të jetë kështu, të ketë pak diell, mos të jetë pa diell fare. Unë do vesh një fustan të bardhë, të thjeshtë, e pa ta bërë të shenjë për fesën e beqaris, po nuk më pëlqeu aq shumë për fesën e beqaris, kështu thash ta përdor, mos shkoj dëm, duke qenë se këtu në mal të është pak e vështirë, duhet paguash që të dërgosh gjëra mbrapsht, që të kthesh gjëra, kështu që po e marr, po e mbaj edhe ta përdor. Ta përdor sot, mund ta marr edhe për muajin e mjaltit, ta ke për në një foto andej në plazh. Nuk kam një pasqyr, edhe nuk e di fare se çfarë do bëj, domethënë. Po marr këtë që kam edhe save the date, edhe disi do shoh. Kam harruar edhe atë yje, standën e kamerës në Shqipëri. Edhe kam vendosur ca libra këtu, prandaj dukem çik si pjerët se kam të drejtë, tamam. Lëmsh, një lëmsh i vërtet jam unë, nuk e di, kisha harruar të dritare, imagjinoni. Me që kam xhiruar dritarja në Shqipëri edhe i kisha lënë aty atë. Okej, unë tani po e mbyll edhe do kthehemi pas tek e mbaruar make-upin se nuk di çfarë t'ju tregoj, vetëm faktit që era në punë, ulet vazhdojnë akoma, nisa punën fuqishëm, edhe këtej që nga shumë vap, por në Shqipëri ishte akoma dhe më shumë, kështu që ju që të shkoni, ju betohem, merrni masa mbrojtëse, sepse seriozisht ishte një vap e të mërshme. Edhe më duket se tani po bëhet akoma dhe më shumë, kështu që sigurohuni mirë. Unë as nuk kisha marr, as e rashk nuk kisha marr, imagjinoni. Edhe kam kullu djersët, like nuk e di. Po mirë. Nuk kam kohë se gjithmonë vajta në Shqipëri më mbush me frymë. Them unë, më shumë të frymë. Okej, okay, përmbaroj make-upin, do bëj çik flokët pak fare me onde, edhe erdha. Make-upi gati, si që thash, shumë thjesht, po sa të bëjmë çik më njëri. Tani do vishëm edhe të dalë, sepse duam të kapim përëndimin dhe po vete pak vonë, ne keni parë si shvetë ju. Qërpikët, ka marrë një, opa, telefonit Denisit, ka marrë një rimel të ri, dhe është kjo nga Lancome, Idol. Mund të them që është fantastik. E shikoj që është shumë bukur. Po zemro, vesh ti? Dale, hajde njërë të të shofim pak. Oj, sa i mirë këtë djalë. Qa ke marrë, moj Albana, qa ke marrë? Ika, lishëm edhe unë se do filloj pasaj këtë.
Ja, dhe fustani. Tani që e shoh, me thënë të drejtën, nuk e dash keq. Mund ta kisha veshur edhe tek festa e biçariste, por gjithsesi, po më qep teza një më të bukur. Edhe është i shkurtër se nuk duket shumë, është kështu. Hopa. Flokët i bëra çik me onde, shumë pak me onde, sa për të qenë të rregullta, edhe në sa të fjongon. Edhe Denisi tani do vi. Falë Denis. Zonja dhe zotërinj, çifti juaj i preferuar i 2024-s. Okej, okay, tani ikim përpara sa të na perëndoj dielli. Erdhëm këtu. Por pas kanë çiksi shumë njerëz edhe se dim tani, ndoshta do të ecim pak. Po, ka dhe fëmijë që ulërasin. Nuk e di tani çfarë bëjmë. Ndoshta ecim pak, mos kam mendim vend andej. Ecim pak. Ja, a ishte se ta vion i vogël shapka Denisi edhe Deti. Sa bukur që ka dalë, me zi më presë t'ja u të regoj, ka dalë shumë bukur me besoni. Like, ups, se porë qasë, ka dalë shumë shumë bukur. Po ikim. Mirë më ngjesi nga dita tjetër dhe jam kënaqur pa fundje bashkë me Denisin. Ndejtëm mund të jem 20 minuta aty edhe kemi bërë një video shumë të bukur, kështu që ju të YouTube-it për mos ta humbur, duhet pa tjetër të bëni follow në Instagram Albana Visposhainas dhe follow në TikTok Albana.shainas, se jam e bindur që do ahet për para sa ahet në YouTube, ose ndoshta do mund të harroj farë në YouTube, kështu që bëni follow, por edhe subscribe, sepse do kemi video shumë, shumë, shumë të bukura. Tani, unë jam ullur këtu për bal me ju, sepse doja të tregoja të pakun që ju thash pak dje. Është nga një bashkëpunim me Simoli, janë disa produkte që unë i kam zgjedhur me shumë qef, janë disa aksesor, disa rroba banje, diçka ende nuk më ka ardhur në fakt, por që do të vi dhe do t'ja u tregoj në vlogjet e ardhshme. Sigurisht do të keni një kod me ulje. Dhe mund të merrni produkte me çmime të mira. Why not? Kështu që po ja u tregoj një nga një dhe ti shikojmë bashkë se vërtet thjesht ka që kam hapur. Si kam dhier ende nga paketimet e tyre. Kështu duken që janë të paketuara shumë mirë, erdhën për rreth 14 ditë që nga momenti që unë bëra porosinë dhe do të shohim tani. Do të shohim me radhë. Produkti i parë. Okej. Okay. Me qesën e zafull. Në fakt ato të Simolit më thanë që nëse nuk porosit gjëra që janë tek linku i Simolit, produktet e tjera do të vinë nga dyqane që ato bashkëpunojnë. Kështu që ka dhe produkte të tjera. Paketimi super. Dhe kjo është një kapele me një fjongo. Tani do kishte më shumë kuptim nëse unë do t'ju tregoja edhe rrobat e banjës që kam marrë në ngjyrë pink, por që okay. Do të ta shtrëngoj pak këtë, që ka shumë e bukur. Seriozisht që ka shumë e bukur. Edhe shikoni këtë mund ta fshihni që mos dalja i bishti i bezdisur këtu dhe mund të ta shtrëngoni sa keni kokën. Okay. Ta shënjë, më duket se shtrëngova çik më shumë nga ç'duhet. Okay. Sa cute! Okej, okay. Këtë jetë një aksesor që unë sa të herë të vesh diçka ose të bardh, ose pink, ose jeansa, ose I don't know qëfar, dhe tjetë pa tjetër. Mendoj që më shkon, si më ndonë juve? I love it! Bravo, Simoli, bravo! Do t'ju lë çdo link në description box. Okej, çik flokët kështu, se na ikin, si gjithmonë. Produkti tjetër. Okej. Është një këmish lino. Tani në verë, unë jam dashuruar pas linos. Fatkeqësisht, pantallonat i kishte të shkurtra, do doja shumë që pantallonat i kishte të gjata, sepse unë ashtu i vesh. Okej, okay. Nuk duket dash mirë sepse është e rrudhosur, por materiali duket shumë i mirë, do më thënë ka një copë tamam lino,
Dhe nuk e di. Ta provoj një herë. Shumë e freskët, ju betojmë. Sa e vesha, ndjeva atë freskin. Apo së shë dhe vap këto kohë në malt. Cute. Unë këto mund të vesh edhe kështë që a veshur tani. Por edhe me rroba banje. 10 out of 10. Shumë nice, duhet ta hekuros. Pa tjetër, ishtë një gjithë dhe më bukur. Bravo. Këto dy produkte të para, ju betohem, janë shumë mira. Nuk po ju gënjej, nuk po e bëj thjesht për reagime. Produkti tjetër... Edhe kjo është një aksesor tjetër dhe kjo vika nga Zaful. Është një kapele, si quen këto, bucket hats, mos ga boj, është me qërësiza, sepse unë kam blerë një palë roba të kuqe, banje, më tha roba plajji, edhe thash, pëse mos t'i kombinoj me një kapele me pak detaje, që edhe kuqe mos jetë too much, po edhe kjo t'jetë aksesor i bukur për ati ku do iki unë. Jo, seriozisht, materiali është fantastik, është shumë i bukur. Me një gotë koktejli në dorë dhe... Super, super nice. I love it. Më pëlqenë, seriozisht. Ose kam bërë zgjidhjen e duhur, mund tjetë edhe kjo që mund kem bërë unë zgjidhjen e duhur, ose nuk e di, por... Produkti tjetër. Dhe i para fundit për këtë vlog. Unë e di se çfarë është një fustan. Është një fustan plazhi cover up që është yll. Materiali fantastik. Shikoni. Dhe bëhet dy fjongë këtu, do t'ja ullë me foto diku këtu. Bëhet si me fjongë, do me thënë lidhe dhe të siper. Shumë nice. Këtë e ka marrë për ta kombinuar me rrëba banje. Cute. Okej, okay, jem shumë e lumtur. Unë nuk e di se si do t'i marrë gjithë të gjyra me vete. Edhe ato të bashkëpunimit tjetër që kisha edhe këto kanë ardhur yll. Produkti i fundit fare që me thënë të drejtë nuk e mbaj mend se çfarë është. Ah, rroba banje. Këto janë rroba banje. Këto janë si moli. Okej, okay, mbathjet janë sigurisht normale. Janë kështu, kanë këtë ngjyrën si vishnje, që është super nice. Dhe ka dhe këto detajet e rjetës sipër. Unë kam parë disa foto, seriozisht në foto dukeshin yll, dukeshin perl. Dhe pjesa sipër është kjo. Nice, vetëm shpresoj që të mbajnë. Shumë nice, vërtet shumë nice. Kjo që ka metal. Kam bërë zgjidhje në dorë. Tani më zio pres që të mbi edhe ajo pala tjetër rrobave të banjës, t'ja tregoj në vlogjet të ardhshme se është rrugës dhe nuk e di nëse do të jetë te ky vlog, por që për mendimin tim, çdo produkt që më ka ardhur, më ka pëlqyer dhe do ta vlerësoja padyshim me 10 nga 10. Ose nëse për mos qenë shumë, jo, është 10 nga 10, është vërtet 10 nga 10, se po mendoja mos është 9 nga 10, por jo, çdo produkt ka ardhur shumë i mirë, materiali shumë i mirë, jo materialet që janë pak si të holla ose kështu, po kanë ardhur shumë nice. Bravo Albano, qenë, ke përzgjedhjen e duhur. Tani unë do ta mbyll këtu, jo këtë vlog, por këtë moment, sepse tani do iki në punë, është një vap e tmerrshme jashtë.
Edhe do të citoj për në punë, nesër jam pushim, do shihemi nesër, do bëjmë gjëra shumë të bukura besoj, do bëjmë ndonjë gatim, ndonjë gjë ose punë shtëpie. Kemi gjëra për të bërë. Do bëj edhe ca vlerë të tjera, më kam mbaruar shampoja, kështu që shihemi nesër dhe si që tash, mos harroni të më bëni follow në Instagram Albana Fisoshainas, mos harroni të më bëni follow në TikTok Albana.Shainas dhe subscribe këtu në kanal. Mirë më ngjesi nga dita tjetër, siç edhe ju premtova që do t'ju marr me vete edhe sot nga krevati që është rrëmuj, do të ndroj çarçafët, do të bëj shumë gjëra sot, por si fillim do të shkoj në supermarket, blej bukë dhe blej ndonjë gjë se duhet gatuaj sot, edhe duhet blej shampo. Dje kishte mbaruar shampoja, unë nuk e kisha vënë re, do me thënë, e kisha vënë re. Por, nuk mendoja që kishte ardhur fundi, edhe kam bush pak me ujë dhe jam larë djes, do të lasha pa tjetër, edhe sot do shkoj të marrë të renë. Thash do gatuaj, do bëjmë qik punët bashkë sot, edhe kështu. Hajdini me mua, kam vendosur të lavatriçen, do ndejmë edhe rrobat, 100 punë, 100 punë, 100 punë. E dona më tha që do të xhirojmë 0.5-ën tek iPhone-i sepse ndjen shumë mirë. Dhe nuk e di tani, duket pak si larg apo është okay. Si mendoni ju? Do t'ju them një të vërtet. Jashtë nuk dilet as vetëm me përfundoj një vetë. Është mërësisht shumë vapë. Nuk e di, është shumë vapë. Nuk e... 10 minuta isha, për nuk isha jashtë dhe shikon një pak i gjendin time. U lodha, seriosisht u lodha. Dëmë dhe në shumë shpejt. Morat shumë pak gjëra, thjesht për ja të regoj, vez, sugjerohet shumë për personat që kanë tiroide, kështu që konsumoni vezët. Unë kam shumë qef këtë, i hanë mëngjes, shpejt e shpejt për para sa dal në një frutë edhe këtë, banane ose edhe këtë, që të paktën mos të jem kështu 0-0 pa ngërnë asgjë, se në mëngjes bëhem vonë gjithmonë edhe shtyj alarmin, do hasë të qojmë edhe përfundoj pa ngërnë. Mora dhe bukë, ne i marim këto paninet kështu që janë si bagetë, dhe produkti i fundit dhe arsyeja e vërtet që unë dola ishte shampoja. Kësa era dhe mora këtë tjetrën, e mora për flok të yndyrshëm, ose më sakt për rënjë të yndyrshme, sepse dhe Denisi ka filluar të përdori kerastasin, për përdor më Head & Shoulders, edhe thash, ok, ishtë më mirë që të marrë një që është i mirë dhe për flokun e Denisit, ta provoj do me thënë, nëse do më duhet pastaj edhe për zboksin, do ta marrë edhe një tjetër për zboksin, sepse seriozisht, më ka ndihmuar, tani nuk e di se si ka reaguar tek ju, por realisht mua më ka pëlqyer, do të thënë është i mirë. Plus që një shampo që ti ta kuptosh që po jep rezultat do ta përdorësh për një kohë të gjatë, jo për një muaj apo për dy muaj. Kështu që e mora këtë, edhe ka që shampoja ishte 25 edhe te supermarketi një 7 euro kështu shpenzova. Okej, tani gati të bëj punët. Sa qef.
Ndërkohë që unë vazhdoj punët, tash të mbyll edhe vlogun, por duhet ju rikujtoj që mos harroni të më bëni subscribe dhe shpresoj shumë që mendimin tuaj të arrij 10.000 subscribers përpara dasmës, kështu që mos harroni të shtyni atë butonin ju që më ndiqni gjithmonë dhe gjithashtu mos harroni të më bëni follow në Instagram Albana Visposhainas, gjithashtu në TikTok Albana.Pikshainas dhe le të shihemi në videon e radhës.